Rumania ka fallxoret më të frikshme në botë. Politikanët qëndrojnë larg tyre. Në Rumani, në Adheun e Drakulës dhe Besytnive, shtrigat janë kursyer nga gjuetia e shtrigave në kohën mesjetare. Besohet se në Evropë, gjatë periudhës mesjetare, janë vrarë dikurës 100.000 gra që njiheshin si parashikuese të fatit. Në fakt, në Rumani, magjia nuk është vetëm prezente, por ajo lulëzon se cilën ditë e më shumë dhe besohet që edhe politikanët i kanë frikë shtrigat. Si pas banorve të Rumanis, besohet se ato janë në gjendje të prishin një martes, të shërojnë një sëmundje, të largojnë syrin e keq apo dhe të parashikojnë të ardhmen. Statistikat tregojnë se në 1 në 10 Rumun vizitojnë magjistaret. Njëra nga magjistaret thot se ajo praktikon magjinë e zezë dhe të bardhë, shëron fëmijët nga sëmundje të ndryshme dhe liron njerëzit nga magjitë ndryshme. Si pas tyre, janë ditët e veçanta në kalendar se kur ato kanë fuqi që të parashikojnë të ardhmen. Magjistaret në Rumani arrin të mbledhin rreth 1 milion euro në vit nga puna që bëjnë. Shteti një kohë kishte propozuar një ligj për t'i detyruar ato që të paguanin taksa, por ligji nuk është aprovuar kur. Si pas një zyrtari, kanë qenë pikërisht politikanët që kanë pasu frikë të detyrojnë shtrigat të paguajnë taksa, sepse si pas tyre, ato mund të hakmeren dhe mund t'u shkatërojnë jetën.